Prokuroria afirmo 5 urdhër areste për sulmet kibernetike të Iranit. Specialistët e teknologjisë e informacionit akuzohen për shpërdorim detyre, gjykata i liron. Meta takon Berishën për protestën e 6 dhjetorit. Opozita para kryeministrisë me sloganin Europa rruga e dur, jo rruga e Ramës. Qeveria shpall 6 dhjetorin ditë pushimi zyrtar për shkollat dhe administratën në Tiranë. Vendimi për shkak të masave të sigurisë për samitin. Bashkimi Evropian indes dritën jeshile lëvizje së lirë për qytetarët e Kosovës, qeveria i plotësoi të gjitha kushtet për liberalizimin e vizave. Ora 19:00, mirëmbrëma. Ky është edicioni qendror i lajmeve në Vision Plus. Pas titujve do të shkojmë me radhë. 5 punonjës të administratës janë vënë nën akuzë për sulmet kibernetike. Prokuroria pretendon se ekspertët e teknologjisë së informacionit nuk kanë vepruar në kohë. Gjykata i ka lënë në detyrim paraqitje duke hedhur poshtë kërkesën e prokurorisë për t'i mbajtur në arrest shtëpie. Sipas hetuesve, sulmi kishte për qëllim shkatrimin përfundimtar të sistemeve financiare dhe shërbimet online. 5 specialist IT-e janë të akuzuarit e parë nga prokuroria për sulmet kibernetike të Iranit. Gjykata ka vendosur ndaj tyre masën e sigurisë detyrim paraqitje. Ky vendim rrëzon organin e akuzës së kryeqytetit që kërkoi arrest shtëpie nën akuzën e shpërdorimit të detyrës. Ata janë ekspertë IT-s në Ministrinë e Brendshme, Drejtorinë e Burgjeve dhe Administratën Publike. Organi akuzës dyshon se të akuzuarit kanë lejuar aksesin që virusi të futej në sistemin administrata.al, të cilin ata kishin për detyrë ta menaxhonin. Punonjësit e IT-s duhet të kishin informuar organet kompetente për hyrjen e një virusi, e çka do të neutralizonte dëmtimin e mëtejshëm të sistemeve të akshit. Në dosjen e prokurorisë, thuhet se sulmi kibernetik që goditi Shqipërinë kishte për qëllim shkatrimin përfundimtar të sistemeve financiare etatimore, ndalimin e shërbimeve publike online dhe fshirjen nga sistemi i çdo të dhënë elektronike. Tentativa e parë sipas organit akuzës rezulton të jetë bërë në maj të vitit 2021 për të intensifikuar më pas gjatë këtij viti. Sulmet kulmuan në korrik me rënjen e Ilbenias e më pas në shtator me paralizimin e sistemit Teams. Si rezultati hetimeve që u bën nga ekspertët shqiptar, por edhe nga ata të vendeve aleate, u arrit në përfundimin se sulmi u financua nga Irani, ndërsa më 10 shtator u sulmua edhe sistemi Teams. Për disa orë, goditja e hakerve iranian shkaktoi bllokimin total të pikave kufitare. Ish zëvendës kryeministri socialist Eron Braçe ka sulmuar hapur kryetarin e grupit të vet parlamentar Taulan Balla. Braçe, një ndër zërat më kritik brenda socialistëve, ka akuzuar Ballën se po bëhet pengesë e propozimeve të tij ligjore. Sipas tij, Taulan Balla po bllokon në mënyrë të palishme diskutimet në komision dhe në seancë plenare të një nisme ligjore që mbron fermerët përballë grumbulluesve. Në një postim në rrjetet sociale, Braçe shprehet, po citoj: "Pse e bllokon? Sepse ai ka zbuluar se un jam kundër qeverisë së Partisë Socialiste dhe se ligji bie ndesh me politikat e saj. Të propozosh që buqit të marrin parat e mallit të shitur grumbulluesve brenda 50 ditëve qen ka kundër qeverisë. Ky qoftë." Deputeti socialist ka akuzuar më tej Ballën se këto urdhra i jep për shkak të ligësisë, padituris dhe smirës, janë fjalët e Braçes. Ky qendrim përbën edhe një nga përplasjet më të forta brenda shumicës në pushtet. Ilir Meta bisedoi për afro një orë në Selim Blum me Sali Berishën mbi përgatitjet për protestën që mbahet në ditën e samitit të Bashkimit Evropian. Kreu i Partisë së Lirisë tha se më 6 dhjetor qytetarë do të tregojnë se janë për Shqipërinë Evropiane dhe kundër regjimit policor. 6 ditë para zhvillimit të protestës së opozitës, kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta zhvilloi një takim me Sali Berishën në selinë e Partisë Demokratike. Biseda mes dy aleatëve zgjati rreth 60 minuta dhe vetë Meta konfirmoi se pavarësisht paralajmërimeve të policisë, ai do të jetë së bashku me Berishën para kryeministrisë në ditën kur do zhvillohet samiti Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit perëndimor. Sigurinë e Evropës e kërcënon vetëm mafia që përdor shtetin për ta kthyer Shqipërinë në një bazë logjistike të mafias ndërkombëtare për të gjitha llojet e trafiqeve. Men krye kokainën. Ilir Meta është i vetmi aleat i Partisë Demokratike që ka deklaruar se do të jetë pjesë e protestës së 6 dhjetorit.
Pra opozita është vendosur që më 6 ditor të marshoj në bulevard me sloganin Europa rruga e dur, jo rruga e Ramës. Drejtues të Partisë Demokratike shpjegojnë se protesta do të zhvillohet para kryeministrisë pasi kjo është një e drejtë e garantuar nga kushtetuta. Mbas pak do të kemi edhe një intervistë në studio. Le të ndjekim kronikën. Partia Demokratike nuk tërhiqet nga protesta në 6 ditor para kryeministrisë, sot ka publikuar edhe sloganin e tubimit: Evropa rruga e duhur, jo rruga e Ramës. Nën kryetari Partisë Demokratike, Luciano Boci, sqaron se protesta e opozitës do të jetë paqësore, do të zhvillohet para se lisë së qeverisë. Vendi i zhvillimit protestës është disi sankcionuar nga atë ligjin e pashkruar të zhvillimit protestave. Ne i kemi bërë para kryeministrisë, do vazhdojmë t'i bëjmë para kryeministrisë. I kemi bërë në mënyrë paqësore, do vazhdojmë t'i bëjmë në mënyrë paqësore dhe konsideroj që nuk ka asnjë lloj rreziku. Boci ka sjellë në vëmendje kushtetutën e Shqipërisë, e cila garanton të drejtën për protest pas një kufizim, dhe policia në këto raste vetëm njoftohet për orën dhe vendin e tubimit. Kemi një drejtë kushtetuese, drejtë e cila është artikuluar qartë si një vendim gjykatës kushtetuese për tubimet dhe të patrusnuara nga policia, sikurse është e sankcionuar në rezolutën e Parlamentit Evropian në maj të këtij viti, ku pika kryesore ishte pikërisht kjo, zhvillimi i tubimeve të lira pa masa shtrënguese nga ana e policisë. Nga ana tjetër, përveç përgatitjeve për protestën, Partia Demokratike po mbyll detajet e fundit për procesin e primareve që zhvillohet të dielën. Pjesë e këtij procesi janë edhe kandidatët e Partisë Lirisë, të cilët garojnë në prenjën skrapar me Malia Jekuçov. Gjithçka do ta vendosë vota e antarit të Partisë Demokratike dhe vota e simpatizantëve që mund vinë edhe nga partitë e tjera aleate, por që janë pjesë e procesit votues. Në atë dinamikën e zhvillimit, informacionet e mia janë tilla që në shumë vende numri simpatizantëve është shumë i lartë dhe prevalon edhe mbi antarët e Partisë Demokratike, dhe kjo nuk krijon asnjë lloj pengese që në raport me aleatët, Partia Demokratike ka vendosur që në 4 bashki të mos zhvillojë primare dhe t'i lejë zonat e lira për aleatët. Kryetari i PBDN-s Dule do të marrë Himarën, Finiqin dhe Dropullin, ndërsa Pusteci do t'i lihet minoritetit Maqedonas. Ndërkaq që administrata publike, shkollat dhe çdo institucion tjetër në Tiranë do të jenë të mbyllura më datën 6 dhjetor për shkak të samitit mes Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian. Pra kryeqyteti do të jetë nën masa të forta sigurie. 6 dhjetori do të jetë një ditë zyrtare pushimi vetëm për Tiranën. Në ditën e samitit të parë që mbahet në Shqipëri mes liderëve të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, të gjitha institucionet shtetërore, përfshirë çerdhet, kopshtet dhe shkollat, do të jenë pushim. Të parët që do të vinë në Tiranë në 5 dhjetor do të jenë liderët e Ballkanit Perëndimor. Kosova nuk do të përfaqësohet me kryeministrin Albin Kurti, por me presidenten Vjosa Osmani, po aq edhe Serbia e Malizi me Aleksandar Vučić dhe Milo Đukanović. Në të njëjtën ditë do të vijë edhe kryeministri Kroacisë Andrej Plenković. Të hënën e 5 dhjetorit ai do ta shfrytëzojë për të zhvilluar të parën vizitë zyrtare në Tiranë, ku do të ketë edhe një konferencë përbashkët për shtyp me kryeministrin Edi Rama. Gjithë liderët e tjerë të Bashkimit Evropian do të ulen në aeroportin Nën Tereza ditën e samitit, në 6 dhjetor. Për herë të parë Shqipëria vizitohet nga një përfaqësues i lartë i shtetit francez dhe ai është presidenti Emmanuel Macron. Ceremonia pritëse e 45 delegacioneve do të zhvillohet në sheshin Italia dhe më pas liderët e Bashkimit Evropian dhe të vendeve të Ballkanit Perëndimor do të zhvillojnë samitin në mjediset e brendshme të stadiumit Arena Kombëtare. Konflikti Rusi-Ukrainë, kriza energjetike dhe siguria do të jenë kryeqështjet. Betet për të parë nëse në samit do të ketë një takim mes presidentit francez Macron dhe ati serbe kosovar Vučić dhe Osmani. Në mbyllje, vendimet e samitit do të komunikohen në konferencën e përbashkët për shtyp mes kryeministrit Edi Rama, presidentes e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen dhe kreut të Këshillit Evropian Charles Michel. Deri më tani është parashikuar që për media do të mbajnë konferenca të posaçme edhe kreu i Elizës Emmanuel Macron dhe kancelari gjerman Olaf Scholz. Në dy ditët para dhe gjatë samitit parashikohet të vinë mbi 500 media ndërkombëtare, që bashkë me delegacionet shkojnë deri në 1000 të ftuar. Prej orëve të para të mëngjesit i gjithë bulevardi dëshmorët e kombit, sheshi Nën Tereza dhe sheshi Italia do të jenë të bllokuara për lëvizjen e mjeteve dhe të qytetarëve. Mbetet për të parë se ku do të protestojë Partia Demokratike e Sali Berishës bashkë me Partinë e Lirisë së Ilir Metës. Pas përfundimit të samitit dhe kur të gjithë liderit të jenë larguar, i vetmi që do të qëndrojë do të jetë kryeministri i Greqisë Kyriakos Mitsotakis. Ai do të kryejë të parën vizitë zyrtare në vendin tonë, ku përveç Tiranës do të shkojë edhe në Himar, Finiqi dhe Dropull, të mërkurën e 7 dhjetorit.
Vizita e tij vjen në një çast kur dy vendet janë dakordsuar në parim që çështja e detit të gjykohet nga drejtësia ndërkombëtare. Ajo do të mbyllet me një dalje para mediave mes dy kryeministrave, Edi Ramës dhe Kyriakos Mitsotakis. E pra 45 delegacione, rreth 500 profesorë të mediave ndërkombëtare, 1000 të ftuar që do të vinë në Tiranë më 6 ditore, megjithatë Sali Berisha, opozita drejtori për etik, ka vendosur që ta mbajë protestën më datën 6 ditor në bulevard, të paktën deri në këto momente që flasim. Do të bisedojmë për këtë çështje me Arben Ristanin, ish sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike. Mirëmbrëma Ristani, autoritetet pra nuk e kanë dhënë lejen për zhvillimin e protestës tuaj. A ka ende negociata me policinë, çfarë po bëhet në kuptimin e lejes, të autorizimit të protestës? Po nuk e di sepse ju e quani leje, sepse askun në ligj nuk parashikohet që kanë një autoritet i cili jep leje për tubime. Kështu që në këtë kuptim nuk kemi ku marrim leje, nuk parashikon ligji një leje për gjëra të tilla. Kështu që mitingu apo tubimi vetëm paralajmërohet, përcaktohet ora, vendi, organizatorët dhe për këtë njoftohen organet e rendit të sigurisë. Përse nuk është i përshtatshëm sheshi Skënderbej për protestën, siç ka sugjeruar Bashkia e Tiranës? Së pari të edhe një herë çështja është e tillë që për tubimet, organizatorët e tubimit përcaktojnë vendin, përcaktojnë kohën, i përcaktojnë ato në kohë përpara, pra duke u dhënë mundësinë organeve kompetente që të marrin masat e duhura dhe i njoftojnë. Kaq është detyrimi ligjor. Pastaj, në rast Bashkia e Tiranës ka një opcion tjetër, apo në rast se në një nga ministrit, apo në një organ tjetër i pushtetit lokal apo vendor ka mendimin e vet. Këto janë sugjerime që organizatorët e protestës po duan i marrin parasysh, po duan nuk i marrin. Në rastin konkret e kemi përcaktuar vendin se ku do të zhvillohet tubimi, kemi njoftuar sipas rregullit dhe tubimi do të zhvillohet. Në rregull. Atëherë, grupimi i Partisë Demokratike që njihet zyrtarisht si mbajtësi i Vulës, po shpall kandidat për zgjedhjet lokale. Dalja me kandidat të ndarë të dy nga Partia Demokratike sigurisht nuk është skenari më i mirë për Partinë Demokratike, madje më i keqi, sepse kuptohet ndahet vota, rrudhet vota e të djathtës së Partisë Demokratike. Apo negociohet ende midis dy grupimeve që kjo të mos ndodhë, që ky skenar i padëshirueshëm, madje mendja të mos ndodhë? Ky është skenar i pa dëshiruar për demokracinë shqiptare në përgjithësi, sepse nuk mund të jetë gjykata, aq më tepër kryeministri, që përcakton se kush mban vulën në një parti të caktuar. Është një ngjarje shumë e rëndë që po ndodh, ku kryeministri nëpërmjet gjyqësorit kërkon të diktojë se ku të çojë vula në një parti politike. Kjo që për ne, kjo është një pjesë e shtuar e shkaqeve për një revolt dhe për shkak të cënimit të rëndë të demokracisë në Shqipëri. Kjo që nuk ka negociata për këtë, demokratët kanë vendosur se kush duhet i përfaqësoj, shërbëtorët e Edi Ramës do të bëjnë të tyren për sa kohë që do të kenë këtë mundësi ta bëjnë. Faleminderit Arben Ristani për këtë lidhje të drejtë për drejtë në Vision Plus. Ecim tej. I shpallur në kërkim nga autoritetet e Shqipërisë, është kapur, është arrestuar sot në Hollandë. Është fjala për Elio Bitri dhe operacioni quhet Plumbi i Art. 35 vjeçari i shkapur ndërsa po lëviste me një pistolet me silenciator si dhe me dokumente identifikimi të falsifikuara. Emri i Elio Bitrit është përmendur nga i penduari drejtësisë Nureddin Dumani, si i përfshirë në vrasjen e vllajit të Talo Çelës, ngjarje ndodhur në shtator të vitit 2020 në Elbasan. 35 vjeçari ishte në kërkim edhe nga Belgjika si i dyshuar për vrasje. Ai akuzohet për grup të strukturuar kriminal, shkatrim të pronës me eksploziv, dhunën në familje si dhe vjedhje me dhunë. Gjykata e apelit në Durrës ka vendosur që të rikthejë në detyrë 6 policë, të cilët kanë qenë të forcave Shqiponia dhe që janë akuzuar për ngjarjen ku mbeti i vrarë Pierin Xhuvani dhe u plagosën 4 të tjerë në Elbasan. Ndaj punonjësve të policisë rëndon akuza e shpërdorimit të detyrës, por
Trupi gjykues e ka cilësuar të pabazë akuzën e prokurorisë për shkak të mungesës së provave. Për këtë arsye, gjykata ka vendosur të pushojë çështjen penale në tyre. Kujtojmë që ngjarja e rënd ka ndodhur 4 ditë para zgjedhjeve të 25 prillit 2021 ku mjeku Pierin Gjuvani u qellua për vdekje nga ish-punonjësi i forcave speciale Arbër Paplekaj, i cili është marrë i pandehur nga organi akuzës së bashku me dy nëndrejtorë të policis Albert Nushi dhe Nikolaj Pala. Nga hetimet rezultoi se punojësit e policis ishin të pranishëm në vendngjarje, por nuk ndërhyjn për të evituar konfliktin mes mbështetësve të Partisë Socialiste dhe atyre të Partisë Demokratike. Madje policët sipas prokurorisë kanë dhënë dëshmi të rreme duke u përpjekur të fshehin ngjarjen. Një grup studentësh kanë protestuar sot përpara Ministrisë së Arsimit, sipas tyre, ulja e numrit të të rinjve në universitete është një kamban alarmi, që tregon se në të ardhmen auditorët do të jenë bosh. Universitetet në Shqipëri po vdesin. Kështu paralajmëruan këtë të mërkur një grup studentësh para Ministrisë së Arsimit. Në mënyrë simbolika ata mbajtën një protest homazh para këtij institucioni, i cili sipas tyre po ndjek politika të gabuara që penalizojnë të rinj dhe që i detyrojnë ata të hedhin syt nga perëndimi. Gjatë 4 viteve të fundit janë larguar mesatarisht 8 student në ditë ose rreth 3000 student në vit nga universitetet publike. Sot nuk ka tregues që këto vendimarrje të kenë përmirësuar arsimin, bazuar tek të dhënat e portalit U Albania 71.6%. E programeve prioritare rezikojnë të mbyllen. Era që frynë nga perëndimi po vazhdon të jetë e dashur për të rinj shqiptar. Në vitin 2016 në degën drejtësi në Universitetin e Shkodrës ka patur 296 student, në vitin 2022 ka vetëm 52 student. Duke parë trendin e zbrazjes së universiteteve dhe rrezikimin e shumë degëve të studimit, ata u shprehën se në vitin 2042 do të ketë vetëm auditor bosh. Duke përsëritur shifrat vit pas viti, rezulton se në vitin 2042 universitetet publike do jenë boshatisur. Dega ime, inxhinier matematik informatik, praktik nuk bën fare, na është premtuar që do kemi një laborator, mungesë të praktikës, gjithashtu dhe nuk e si të zbatosh dhe teorinë. Ministria Arsimit nuk mund të rritë duar kryq përpara këtyre fakteve, pra përpara mbylljes së këtyre degëve kaq themelore të universiteteve publike shqiptare. Studentët kërkojnë mbështetje nga qeveria që emigrimi të mos shihet si alternativa e vetme. Kosova i ka përmbushur të gjitha kushtet për liberalizimin e vizave. Ky është qëndrimi i ambasadorëve të vendeve të Bashkimit Evropian, të cilët i kanë kërkuar Këshillit Evropian që të nisë negociatat për të mundësuar qytetarëve lëvizjen e lirë. Ambasadorët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian janë pajtuar për t'i dhënë mandatin Këshillit Evropian që të negociojë procesin e liberalizimit të vizave për Kosovën me Parlamentin Evropian. Lajmin e ka bërë të ditur ministri i punëve të jashtme të Çekisë, Jan Lipavski. Sot kemi marrë një hap të rëndësishëm në drejtim të liberalizimit të vizave për Kosovën dhe shpresojmë të arrijmë një marrëveshje me Parlamentin Evropian që shpejt këtë premtim ta bëjmë realitet. Liberalizimi i vizave është i merituar për Kosovën pasi ka forcuar kufirin, ka menaxhuar emigrimin, si edhe ka rritur sigurinë. Ne besojmë se ky bashkëpunim i mirë do të rritet në të ardhmen. Lëvizja pa viza për qytetarët e Kosovës do të jetë mundur kur të hyjë në fuqi sistemi evropian i udhëtimit, ETIAS, dhe data e parashikuar është 1 nëntori i vitit 2023, por në rast se do të ketë vonesa për këtë sistem, liberalizimi i vizave do të hyjë në fuqi jo më vonë se 1 janar i vitit 2024. Në një interpelancë të kërkuar nga opozita, kryeministri Albin Kurti ka treguar masat e marra nga qeveria për situatën në veri. Ai thotë se veprimet e policisë për të garantuar rendin janë në përputhje të plotë me misionin e saj kushtetues. Kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti foli në kuvend rreth zhvillimeve të fundit për çështjen e targave si dhe arritjes së marrëveshjes në Bruksel. Ai nënvizoi se shtrirja dhe mbrojtja e sovranitetit është obligim kushtetues e ligjor i institucioneve të sigurisë. Policia e Kosovës nuk është penguar asnjëherë nga serbët lokal. Për shkak të angazhimit në atë zonë, zyrtarët tonë policor falenderohen çdo ditë nga qytetarët në veri për punën dhe angazhimin në ofrimin e sigurisë për ta. Dëshmia se serbët lokal
nuk kanë asnjë problem me ne dhe me institucionet tona, është edhe procesi pranimit të qërtimeve nga ona e tyre për përdorimin e targave ilegale. Po dhe për herë të parë ka filluar patrullimi i rregullt policor me barka në liçenin e Ujmonit. Na kanë sulmuar një herë, mirë po patrullimi vazhdon. Pra është policia e cila nuk ndalet. Dorëheqjen e serbëve në veri të vendit, kur t'i quajti veprim politik, sipas tij largimi nuk mund të pasohet me thirrje politike për kthim, por me aplikim profesional të atyre që i duan ato vende pune. Natyrisht që të gjithë janë të mirë së ardhur. Për këtë nuk e vendos as kryeministri e as ministri i brendshëm. Pra, kjo rregullohet sipas procedurave të brendshme dhe rregullorëve të policisë Kosovës që vlejnë për të gjithë zyrtarët pas një dallim. Kryeministri shtoi se tashmë i takon liderëve europian që të caktojnë një afat sa më të shpejt për arritjen e një marrëveshje për normalizim të marrëdhënieve. Tani i takon sponsoruesve të këtij plani që në një afat sa më të shpejt të arrijnë një marrëveshje për normalizim të marrëdhënieve. Ashtu siç edhe kam deklaruar në ditën e inaugurimit në këtë kuvend, dialogu me Serbinë është ndër temat kapitale në të cilët ne synojmë konsenzus politik e shoqëror. Në këtë drejtim, unë kam ftuar vazhdimisht krerët të subjekteve politike për konsultim me bashkëndim. Ndër të tjera, Kurti theksoi në interpelancën e thirrur nga opozita se Kosova ka një qeveri e cila nuk është e varur nga votat e listës. Qytetarët e Korçës dhe turistë shumë kanë shijuar një koncert të veçantë të bandave frymore. Instrumentistë të forcave të ushtrisë shqiptare, amerikane dhe britanike kanë interpretuar në pazarin e vjetër. Orkestra frymore e forcave të armatosura, së bashku me atë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë së Madhe, mbajtën mbrëmjen e të martës një koncert festiv në Korçë. Tre bandat muzikore u bën bashk për herë të parë duke ndezur atmosferën në qytetin juglindor. Mbrëmja e bukur festive filloi tek pedonalja dhe më pas vijoi tek pazari i vjetër. Për instrumentistin amerikan Steven Rayer, pjesëmarrja në këtë koncert ishte një eksperiencë e bukur, ndërsa vlerësoi mikpritjen dhe kulinarinë shqiptare. Ne jemi shumë të lumtur që jemi këtu. Vim nga ushtria amerikane, e cila është stacionuar në Europë, dhe jemi shumë krenar që po marrim pjesë në këto aktivitete. Është era e parë në Shqipëri, të gjithë janë mikpritës, ushqimi është shumë i shijshëm dhe padyshim do rikthehemi përsëri në të ardhmen. Ndërkohë, ministri i mbrojtjes Niko Peleshi tha se gjithë java do të vijojë me aktivitete të shumta dhe në 3 dhjetor do të mbahet në kryeqytet një koncert i përmasave të mëdha, në nder të 110 vjetorit të krijimit të forcave të armatosura. Ky aktivitet është në kuadrin e festimeve të pavarësisë, ditë çlirimit dhe 110 vjetorit të formimit të forcave të armatosura, pra është rreth një javë me aktivitete ku banda jonë kombëtare, pra orkestra frymore e forcave të armatosura, së bashku me bandën nga rreth 10 vende, anëtarët e NATO-s plus Kosovën, na e mbashkuar për të festuar së bashku dhe për të dhënë me gjuhën e muzikës, me gjuhën e artit, kulturës, për të dhënë mesazhet e paqes dhe sigurisë. Koncerti i organizuar nga Ministria e Mbrojtjes tërhoqi vëmendjen e shumë qytetarëve korçar dhe turistëve. Kaq për edicionin qendror të lajmeve për sot e mërkurë 30 nëntor. Mbas pak vjen Goni me Jeffrin. Ju urojmë pamje të këndshme.